Kjo është banka ku një 18 vjeçare në shkollën Janiminga në Vlorë humbi ndjenjat mes ditën e së mërkurës, teksa po dëgjonte mësimin. Shokët e klasës së 12 dhe mësuesi nxituan t'i japin ndihmën e parë. Ato thirrën ambulancën, por fatkeqësisht 18 vjeçarja u nda nga jeta teksa po transportohej për në spital. Ngjarja ka tronditur nxënës e mësues, ndërsa gjendja ka qenë më e rëndë në spital, ku të afërmit e vajzës mësuan lajmin e hidhur. Policia bën të ditur se vajza vuante nga epilepsia, por po hetohet për të përcaktuar shkaqet e ngjarjes tragjike. Trupi i pajtit 18 vjeçares është dërguar në morgë ku ekspertiza mjekoligjore do të përcaktojë qartë shkaqet e vdekjes.